Edhe vazhdon punëve të këshia. Merë shamën për bëj me drogë, me prostitucion. Po pse po friksohesh në anën tjetër, derisa ti e ke në dorë, për me zhvillu se qysh po dën me jetu? Arsyeja është se kam një armik shumë të madh, edhe unë edhe tonë kemi, është shejtoni. Edhe gjithmonë këshu njerën me shu vetëm humbje. E kjo është arsyeja, dhe më thonë që na jemi gjithmonë luftë me ta. Ta shonë gjithmonë thamë, edhe prapë thamë kështu me 100% bindje, mos të kisha pas këtë namazin që e kam sëtë, ndoshta isha kompi kriminela më të mëdhenj botë. Se ti kur ki tut stanin as për njerë gjallë, as stanin për shamull për bëj për policë, as për kërkan, je në gjenë dhe me thonë me bodi shka shka... Unë për veti jem shumë i bindën që mos të kisha pas këtë namaz, unë isha kompi kriminela më të mëdhenj në Evropë. Pa kur farë dyshimi. Duke marë parasysh edhe rrethin edhe punën që e ke bo. A të thëtë që Zotit është ati që i friksohesh? Ska dyshim. Dhe më thonë, a i me ka dhonë dhurat, forcen, namazin, edhe dhe më thonë, me kombinu, që mësë me shku, më bo njënë prej njëzve më të shimë botë. Me që datë, na i kemi jetën të ndorë, dhe na zgjedhim se qysh me jetu. Aja është normale, po ka her jetë ajon, qëre, njëre, shemull përbëj, kur ka shumë sprova njëtë, edhe vjen me një pikë që demoralizohet për jetës. Edhe këtu pse vesh mu. Apo këptan, po tash kure ki këtë besimin tënë, ti edhin që që kja sprovë, po ti hopë edhe 4-2 dira. Apo kurse ki besimin të thu pse vesh mu edhe ka mundësi me përfundu në hajni, ka mundësi me përfundu në drogë, që shkam përfundu sa e sa tjerë. Unë jem shumë i knoqen që ku më rritë edhe njerëz mi largu për i këtë me punëve, se në ka në fru edhe kësi punë shumë, po në thash, a pe thamë me 100% në bindje, mos të kisha pasë këtë namazë mas veti, unë në isha konë kriminele ma i madhë botë. Mirë që ke zgjedhë rrugën që ty të bënd lumëtër, që rrugën që ty të përmbushë dhe që të mbanë në binartë ato që që dhëtë dënë me qenë, definitivisht. Mu, kjo është rruga ja, mja imponu se imponoj kërkujna, në qofë së më vetë dikush e të regoj, po imponim nuk ka. Gjithmonë e kemi thënë që është shumë e rëndësishme me e bo ato që ka njeve nga përmbushë dhe nga bënd lumëtër. Bujarë, falënderit shumë që ke ardhëm, për të turoj shumë suksese në garën e Rodës, për shpesoj me u taku si kampion, edhe si një prej njerëzve matë furtë në botë. Inshalla, falënderit shumë e për juve, është një knaci shumë e modhe, të jemi në misionin tuaj, ju uroj shumë suksese në të ardhëmën, inshalla, vijem vesh për mire për gëzimit. Uroj shumë që të takuemi për gëzimin e Rodës që do të përjetosh. Kuha për marketing dhe këtë jemi shumë shpejt.